Del në shitje një objekt biznesi premium dy katësh, i pozicionuar në një nga pikat më strategjike dhe më të kërkuara në qytetin e Elbasanit, në bulevardin kryesor Qemal Stafa, tek sheshi Gensher, përballë murit të Kalasë dhe pranë teatrit Skampa. Prona gëzon një pozicion të jashtëzakonshëm, me dukshmëri të lartë nga sheshi dhe akses direkt në një zonë me qarkullim të lartë, çka e bën ideale për çfarëdo lloj aktiviteti biznesi. Objekti ka një sipërfaqe totale rreth 100 metra katror, i organizuar në dy kate me nga 50 metra katror secili, të lidhura me shkallë të brendshme. Është i investuar plotësisht dhe aktualisht funksionon si biznes aktiv, fast food, duke bërë një mundësi të menjëhershme për të ardhura. Falë vendodhjes premium dhe fleksibilitetit të hapësirës, kjo pronë është perfekte për një gamë të gjerë aktivitetesh si bar kafe, restorant, klinikë, zyra apo brendeve të ndryshme tregtare. Një investim i sigurt në një nga zonat më ikonike dhe me potencial të lartë zhvillimi në qytet. Shitet 180 milion lekë.